Ka patur edhe plagosje të tjera në fshatin Koç të Vlorës, këtëherë jo me armë zjarri, por me armë të ftohta. Ndërkohë që ka patur edhe një aksident të rënd në Durrës gjithashtu, që prap janë ngjarje të rënda dhe pa perceptueshme në një situatë ku problemi është krejt tjetër, është ai i një virusi që na ka detyruar të qëndrojmë të gjithë në izolim në këto kohë vështira. Gjencila, unë të falenderoj, faleminderit për këtë raportim dhe për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Besoj se në vazhdim do të kemi edhe më shumë detaje dhe më shumë informacione rreth kësaj çfarë ka ndodhur. Megjithatë, është i mirë dhe për të përshëndetur fakti që zoti Aupa i doli direkt përpara kamerave dhe bëri këtë lloj raportimi dhe zyrtarizimi të kësaj ngjarje për të shmangur dhe ato dyshimet për gjithë çfarë u tha më parë. Dhe për një përmbledhje për shikuesit bëhet fjalë për këtë lloj kronologjie. Pra, ka qenë një efektiv i forcave Shqiponia pranë zonës së Xhamllikut në kryeqytet, që i ka kërkuar një personi, një të riu, së pari autorizimin dhe kartën e identitetit për lëvizje në atë zonë në këtë orë. Në momentin kur ka parë lëvizjet e personit, i ka kërkuar të dinte çfarë ka patur në çantë, personi është larguar me vrapë. Kjo ka detyruar efektivin tan djeki, duke i kërkuar që të ndaloj. Personi ka qenë i armatosur, ka kërcënuar se do ta qëlloj, polici ka qëlluar në ajër për paralajmërim. Në momentin që personi ka tentuar sërish të largohet dhe duke kërcënuar se do ta vriste, atëherë polici e ka qëlluar duke e plagosur. Nga të shtënat e efektivit të policisë ka mbetur e plagosur një vajzë, e cila ka qenë kalimtare e rastësishme në zonë, pra pa lidhje me personin. Rebania Upaj, drejtori i policisë së Tiranës, në prononcimin e tij për mediat, sa bëri të qartë gjithë të dinamik, gjithë të që ka ndodhur, duke saktësuar se është vepruar sipas protokollit dhe që policia e shtetit ka njohje, pra e di se kush është personi i plagosur, personi që ka bërë... Shëndetje. Përshëndetje të gjithëve, dua të informoj në përmjet ju është gjithë opinionit në publik për një ngjarje që ka ndodhur pak më parë këtu në afërsi ku jemi. Një punonjës policie i cili kërkon dokumentet e identifikimit një qytetari nuk i është përgjigjur. Në momentin që i ka kërkuar çfar kini në çantë, qytetari është larguar me vrap në drejtimin mbrapa nesh. Punonjës policisë e ka ndjekur nga mbrapa dhe sa po kalon kthesën e parë, qytetari i ka drejtuar armën punonjësit policisë. Punonjës policisë e ka paralajmëruar që ju lutem ulni armën se do t'ju qëlloj, dhe ka qëlluar njëherë si pas regulores, njëherë në ajer. Qytetari ka lëvizur përsëri me vrap, dhe në kohë që punojës policis e paralajmëron përsëri që të ullë armën, të dorëzohet, a i ka drejtuar armën dhe i ka thënë do të qëlloj, i ka thënë policit nëse nuk largohesh. Në këtë ko, punojës të policisë ka qëlluar në drejtim të ti dhe e ka plagosur, aktualisht ndodhet në spital, mendohet që është plagosur në pjesën e poshme të trupit, në këmbë, por akoma nuk kemi një informacion të saktë. Rastësisht në afërsit të kësaj skene ka qenë një qytetare, e cila dhe ajo ka marrë një plumbë në këmbë. Dua t'ju bëj nga punojës e policisë. Dua t'ju bëj me dje se nuk e kemi identifikuar akoma këtë qytetar. Por dyshimet e para bjen që kemi të bëjmë me një person shumë të rrezikshëm i shpallur në kërkim për të cilin ne do t'u bëjmë një njoftim sa po t'i marim gjurëmë dhe t'a saksojmë plotësisht identitetin e ti. A janë dërguar të dytë plagosurit? Punojës e policisë ishte i vetëm, është punojës policisë me përvoj i ekipit Shqiponjave dhe ka vepruar në bas të gjithë procedurave standartet të punës. Gjithësësi, ne po kemi ngritur grupin e punës
për të sqaruar identitetin e personit, që pak a shumë kemi një emër, por do t'ua bëjmë dije pak më vonë, pasi të bëjmë krasimin e gjurmëve të tij. Momentalisht janë jashtë rrezikut të dy personat. Të dy këta persona janë dërguar në spital? Në spitalin ushtarak dhe po punojnë ekipi i mjekëve. Ju faleminderit dhe do t'u njoftojmë më njëherë sapo të marrim një informacion të saktë. Faleminderit. Jo, nuk është shëlluar. Gjendja efektive është shumë mirë. E kemi dërguar pranë drejtorisë policisë të Tiranës për të kryer veprimet e tjera procedurale. Ju faleminderit. Po, Gjensila, ishte drejtori policisë të Tiranës, Rebani Jaubaj, pra është krejtësisht ndryshe ngjarja. Të paktën nga sa po thuhet zyrtarisht, ka qenë një efektiv i forcave shqiponja që ka kërkuar autorizimin e personit që ka qenë në lëvizje, ky i fundit ka tentuar të largohet, ka kërcënuar se do ta qëllojë dhe ka qenë sipas protokollit i detyruar efektivi policisë të qëllojë duke e plagosur, por që për fat keq është plagosur gjithashtu edhe një kalimtare e rastit. Mirë, lajmi mirë në këtë situatë është që janë të dy jashtë rrezikut për jetën, pak në si që thotë drejtori Jaubaj. Po, Gjensila, të dëgjoj për një përmbledhje pak më të saktë. Në fakt tashmë është zbardhur e plotë edhe dinamika e kësaj ngjarje me dy të plagosurit, autori kryesor në fakt i cili është edhe personi kryesor mund të themi i cili ka qenë edhe personi që ka bërë residencë nga ana e ndaj policisë patrullës shqiponjave, ka qenë po ashtu efektivi i policisë i cili ka qëlluar në drejtim të tij, por sigurisht sipas edhe drejtorit policisë tashmë edhe për tu vetëmbrojtur për shkak se personi tjetër, personi që mbeti dhe veti plagosur, identiteti cilit ende nuk bëhet i ditur, pra aqkosa edhe policia vetë zyrtarisht tashmë u shprese nuk kemi një identitet të sakt të këti personi, ndërko, fatmirësisht edhe vajza ndodhet jashtë rrezikut për jetën, e cila ishte dhe kalimtare e rastit, e cila në fakt ndodhen momentin, duke kaluar momentin e kësaj ngjarje. Momentalisht edhe drejto edhe vetë efektivi i policisë ndodhet në ambientet e drejtorisë vendore të policisë Tiranës, ashtu siç në fakt është edhe autori i kësaj ngjarje, por që sigurisht do të japi edhe deklaratën më të plot para kolegëve të tij për të sqaruar me të gjitha detajet dhe rrethanat e kësaj ngjarje tashmë me dy të plagosur, njëri prej cilëve në fakt është edhe personi i parë që bëri dhe rezistencën ndaj punonjësve të policisë, në konkretisht personit efektivit të patrullës së policisë, në momentin që ky i fundit po i kërkonte dhe mjetin e identifikimit për shkak edhe të masave tashmë në fakt që janë marrë dhe ndaj situatës që po kalon vendi ynë për shkak të COVID-19. Atëherë, Gjensila, duhet saksojmë dy detaje të tjera që sa zoti Jaubaj. E para është dyshuar se personi që dyshohet, paktën policia ka një ide që mund të jetë një personi shpallur në kërkim dhe me precedent penal dhe ndoshta më vonë do të japë edhe identitetin e tij, sikurse e bëri me dije zoti Jaubaj. Mund të ketë patur diçka në çantë sepse policia ka pyetur çfarë ka në çantë dhe ky ka qenë momenti kur ai është larguar. Të paktën këtë sa zoti Rebani Jaubaj. Dhe së dyti, ky person ka qenë i armatosur, apo jo? Janë dy detajet cilat ndoshta do të na sqarohen më vonë, se çfarë është gjendur në çantën që mbante personi tashmë i plagosur. Sigurisht, dyshimi kryesor i policisë në fakt ka të bëjë se në çantën e personit tashmë të plagosur ka qenë armë, për aq kohë sa edhe vetë sipas deklarimeve të para që efektivi i policisë punojësi i patrullës së policisë i cili ai shqiponjave i cili ka ndaluar fillimisht këtë person, ende nuk është një zyrtarizim për sa i përket identitetit të këtij, edhe pse kanë një identitet paraprakisht në fakt të identifikuar, por sipas edhe drejtorit policisë Tiranës nuk e kemi 100% mund të themi të konfirmuar këtë identitet të personit që ka mbetur dhe i plagosur apo duke cilësuar në fakt ashtu siç e cilsoi dhe vetë drejtori policisë Tiranës se është dyshohet se është një nga personat me më shumë rrezikshmëri të lartë për aq kohë sa në fakt ka bërë edhe jo vetëm personi që ka bërë rezistencë ndaj uniformave blu, por për aq kohë sa dhe e ka kërcënuar
aktet fundit se do ta qëlloj pasi ishte i pajisur me armë dhe në momentin që ai nuk do ta efektivi policisë nuk do ta lejonte që të ishte i lirë dhe të ikte prej andej.